Që në ditën e tij të parë në detyrë, presidenti Joe Biden synoi të tregojë se ndryshimet klimatike do të jenë në krye të agjendës së tij. Samiti i presidentit Biden në ditën e tokës synon të tregojë udhëheqësve botërorë se gjërat kanë ndryshuar që nga mospërfillja e treguar nga administrata Trump për këtë çështje. It's an opportunity for the US. Është një mundësi për Shtetet e Bashkuara që të rikthehen në skenë dhe të tregojnë se i marrin seriozisht ndryshimet klimatike, thot David Vasco. Rreziku po rritet. Pasojat e ndryshimeve klimatike po bëhen edhe më të dukshme, me më shumë zjarre, thatësira më të zgjatura dhe stuhime të forta. Marrëveshja OKB-s për klimën e nënshkruar në Paris në vitin 2015 synoi të ndalë ngrohjen globale. Por ekspertët thonë se objektivi vendosur në Paris po bëhet gjithnjë më i largët. We're at grave risk right now. Tani gjendemi në rrezik të madh. Shohim temperaturat që vazhdojnë të rriten, shohim ndotjen e ajrit të vazhdojë të rritet, duke shkuar në drejtimin e kundërt. Prandaj shumë njerëz e quajnë këtë dekadën vendimtare, thot Rachel Clitus. Çlirimi i gazrave ndotës është në rritje prej dekadash. Do të vazhdojmë politikat aktuale duke thelluar problemin. Por zoti Vasco thot se niveli i ndotjes duhet të bjerë me gati 50% deri në vitin 2030, që të jemi në drejtimin e dur për të shmangur pasojat më të këqija të ndryshimeve klimatike. If you don't start bending that curve now, the trajectory. Nëse nuk fillojmë ta ulim kurbën tani, trajektoria pas vitit 2030 do të jetë jashtëzakonisht më e vështirë, thot zoti Vasco. Aktivistët po i bën thirrje presidentit Biden të njoftojë një ulje prej 50% të ndotjes së ajrit në Shtetet e Bashkuara deri në vitin 2030. Shtëpia e Bardh thotë se do ta shpallë objektivin e saj përpara samitit. Presidenti Biden sheh mundësi në luftimin e ndryshimit të klimës, si ndërtimin e stacioneve të energjisë diellore dhe të erës dhe prodhimin e automjeteve elektrike, me vende pune që nuk mund të largohen nga vendi. Është në themelin e planit të tij të infrastrukturës prej 2.3 trilion dollarësh. The American Jobs Plan will lead. Plani amerikan i vendeve të punës do të çojë në një përparim transformues në mënyrë që të përballemi me ndryshimin klimatik me vende pune amerikane dhe zgjuarsinë amerikane, tha presidenti Biden. Por plani do të duhet të miratohej nga Kongresi, dhe republikanët janë plotësisht kundër. It is a massive expansion of the government. Është një zgjerim masiv i qeverisë i financuar në kurrizë të taksapaguesve amerikan, me taksa që do të dëmtojnë ekonominë dhe do të na kushtojnë vende pune, tha senatori republikan John Thune. Nuk është e qartë nëse Shtetet e Bashkuara do të bëjnë shkurtimet që dëshiron presidenti Biden. Kjo dobëson pozitën e Shteteve të Bashkuara në rrafshin global. Until we can sort out those politics, derisa të mund të zgjidhim ato politika, do të jetë e vështirë për ne të ruajmë rolin udhëheqës ndërkombëtar me shifrat më të mira, thot Joseph Maikut. Ndërkohë, syt janë drejt dotësve të tjerë të mëdhenj, përfshirë vendin më ndotës, Kinën, si dhe Indin, një burim dotje në rritje, që do të njoftojnë planet e tyre për klimën përpara një konference të madhe të OKB-s në Glasgow në muajin nëntor.